dhe bëjnë tregtime kryesisht këta, po dhe të tjera, jo vetëm këta. Janë edhe nga nga njerëzit që janë jo Jewish, domethënë nga raca dhe kompsitë tjera, të cilët kanë rënë në rrjetin e merimangës të praktikave të kabales dhe janë të përfshirë në këto veprime dhe në mjafton të shikojmë edhe procesin paralel gjyqësor që po zhvillohet në lidhje me listën Epstein, ku ka një pjesë të madhe gjyqësh është aty brenda, sidomos Bërthama, Truri, Epsteini dhe disa të tjerë, të cilët janë edhe agent të Mossadit dhe kanë rekrutuar një grup të madh njerëzish në të gjitha fushat. Pra ju po thoni që brenda këtij sekti ka edhe agent të Mossadit? Po, patjetër, Mossadi infiltron në këto vende ku ku janë sidomos racat e tjera, për të që janë njerëz me influencë në politikë dhe në ekonomi dhe në Hollywood, në mediat, si që është përshembull Oprah Winfrey, një nga moderatorat më të njohura me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara, po edhe gazetarë të tjerë të shquar, të cilët janë të përfshirë në këtë rrjet pedofilie, trafikimi fëmijësh, por përveç se për pedofili, fëmijët përdoren kryesisht për tregtinë më të madhe që është tregtia adrenokromës, të cilën unë kam vite që e them dhe që Trumpi në fakt u përpoq ta luftonte dhe filloi të shkatronte tunelet. Dhe një nga arsyet e tërmetit që ndodhi në Shqipëri mund të jenë edhe shpërtimet, sepse tunelet kalojnë edhe në gjatë Adriatikut, vinë nga Greqia, kalojnë gjatë Mediterranit, kalojnë në Siri. Edhe goditja që ndodhi në Liban para disa vitesh, mos gabojnë vitin 2020, ndodhi një shpërtim i madh aty në portin e Libanit. I referoni tërmetit të nëntorit të disa viteve më parë? Po? Të vitit 2019 në Shqipëri. Po, dhe ju mendoni që? Një nga arsyet mund të jetë shpërthimi i tuneleve që një grup i caktuar nga presidenti Trump me buxhet goxha të madh kanë ndërmarrë në të gjithë pikat kyçe ku bëhet trafikimi i fëmijëve nëpërmjet tuneleve. Unë jam inxhinier minerash dhe e njoh këtë profesion, se njerëzit çuditën, thonë si mund të ketë, po këto tunele janë hapur në miliona vjet. Raca njerëzore është përsëritur 4 herë, kjo është era e 5 dhe ato nuk janë prishur, kanë mbetur jashtë. Prishje ndodhin zakonisht vetëm në sipërfaqe për shkak të goditjeve bërthamore që ka ndodhur disa herë, 4 herë, dhe kjo mund të jetë era e 5 tash që lufta po zgjerohet, që edhe kjo mund të ndodhë, edhe që unë e kam thënë dhe që njerëzit qeshin prapë, kupton? Ky mund të jetë një nga skenarët të gurzim, domethënë që mund të ndodhë, dhe që ato armë bërthamore elita botërore nuk i ka bërë kot o popull. Nuk i ka bërë kot, kanë një projekt që ata e zbatojnë vazhdimisht. Dhe këta zbresin poshtë në për tunele dhe pas katastrofave bërthamore rrim për një kohë gjatë aty me ushqime, në hotele, me pesyje ka poshtë në tuneleve. Po, dhe adrenokromi është shumë i shtrenjtë. Një litër adrenokrom kushton rreth 1 miliard. T'ja shpjegojmë shikuesve që nuk e din se çfarë është. I din shikuesit, i din ata që më ndjekin mua, i din edhe më mirë se mua. Atëherë për shikuesit që nuk kanë mundësi t'ju ndjekin në rrjetet sociale, zoti Çako, ta sqarojmë. Po, tash të përfshirën në këto rrjetet e trafikut, përveç Ghislaine Maxwell, bashkëshortja ose bashkëhetuesja e Jeffrey Epsteinit, kanë qenë edhe politikanë shumë të njohur si familja Clinton. E keni parë ju kur vinte ajo Clinton i vizitën e parë, ku e bënte në çdo vend? A, e keni parë, e keni vënë? Po dhe Laura Bushi, ku erdi kur erdi Bushi këtu? A, pse vënë gjithmonë në shtëpitë e fëmijëve edhe interesohen ke shtëpitë e fëmijëve në çdo vend që shkojnë? Pse në Ukrainë sa pra ju po thoni që fshihet një plan djallëzor
pas Putini është tregtia më e madhe, tregtia më e madhe në botë, tregtia e fëmijëve. Pastaj vijnë këto të tjerat. Ka shumë vende bosh, pastaj vjen kokaina, heroina. Nuk kupton, adrenokromi është njëshi. Do më thënë, është gjëja me shtrenë që o marim fëmive, në basi i torturojnë në për tunele, i mbajnë në për kafaze të mbyllura. Edhe një nga gjërat që unë ju them shqiptarve, është kënë kujtes se po shpërtevi në i luft me sërvin gjau i parë do jenë fëmijë. Ti ruajnë fëmijët si sy të ballit dhe ti qojnë ke njeri tjetri aty ku nuk ka luft, ke miqtë e tyre. Këto mund duken të ashtë si shakara, po kalon një farë kohë edhe thonë njerëzit, ata më të ndryquarit, thonë ore, aja të cago kishtë të drejtë. Pra ndaj u them, ruaj një fëmijët si sytë e balit, se kur doj që këta projektojnë luftra, gjë e parë që kërkojnë në këta që ishin në për tunele, që janë miliarder, gjë e parë është që futin gjithë këta sekserë të uqrit vendas, të cilve ju blenë fëmijë dhe këta grabitin. E dini ju që në Amerikë, umbasin 800.000 fëmijë çdo vit, ku shkojnë këta fëmijë? Ha? Ku shkojnë këta? Kush i merri ti qelli këta? Në për tunele shkojnë. Këta gjujshët janë akuzuar në Evropë për rituale satanike më përpara, por për shkak të egzagerimit dhe manipulimit që i bën për masave të tragedisë së tyre në kohën e nazizmit, i cili mund të ishte një, ka shumë zëra që tonë që vetë nazizmi është projektuar dhe sjell në pushtet nga këta, me qëllim që të persekutonin ata gjuhësh të cilët ishin të rregulluar në Evropë me ekonomi, me shtëpi, me punë, me biznese, për t'i quar në shkretirat e Izraelit në vitet 30, kur do më thënë Anglia e kishë bërë protektorat Palestinën për të kryuar, si pas deklaratës Balfour, shtetin e Izraelit. Dhe Zoti Çako, në Evropë, që të afrohemi pak,